Problemi ngritur nga prefekti Paulin Radovani lidhur me dhënjën e certifikatave të pronësisë dhe mosnjohjen e ligjit 7501 në shumë zona të qarkut Shkodër, ka bërë që edhe deputeti Paulin Sterkaj të kërkoj nga qeveria gjetjen e një zgjidhje përfundimtare për këtë problematik. A i bashkohet nismës së prefekti që më herët mblodhi kreret e bashkive dhe komisionin qeveritar, por këtë rall duke i kërkuar ministres së zhvillimit urban Eglantina Qermeni që ta parashtroj në qeveri këta handikap që ka penalizuar fermeret malësor të përfitoj nga subvencionet. Mërësia modhe ka i specifik veçan, që nuk është njohë 7501 shqipti, që një komunë Gromirë dhe atje, ma te për kanë qenë ndarje spekulative, mas që është ban reforma e 7501, se sa është nda me mirë kuptimin e banorme. Koplik, rëtinat e koplikur, shkel, kastrat, kemen, të gjithë e cilja është në kofit me. Mirë, po kjo të ashtë i ta punoj, por duke mos pas tokën me letër dhe veta, po natyru shumë i një vetëronësia edhe nga komëshit edhe nga ne, nuk përfitojnë së nësënime, dhe kjo është një dame, këto ditë këna kënë edhe në një përplasje me organet që merën me së nësënime, sepse në gjithë të gujtë që kultivojnë këtu, që është vendi që kultivojnë bim e të rëvajore edhe mjekësore ma shumë se qëto vend tjetër në Shqipëni, ku eksportohen 4.000 tonë në vit, nuk përfitojnë asë dhe një bujk në Shqipëni këtu në Malcit Madhe me kriteret që janë bu dhe kjo, të da nga ima dhe atje në qeveri që gjenë një mundësi që Malcit Madhe të trajtojtë si zonë specifike, se kështu ka funksionu. Zona e Malcit Madhe numëron rreth 80% fermerve që nuk kanë certifikat pronësie dhe pjesa më e madhe nuk e ka njohur ligjin 7501. Kjo i ka penalizuar kultivuesit e shërbeles dhe bimve të tjera medicinale që të përfitojnë subvencionën nga shteti, ndonse kjo njësi vendore renditet e para në shkallë vendi për traditën e mbjedhjes dhe eksportit të këtyre bimve.